Mungesa e ndriçimit në unazën indore të qytetit të Shkodrës vijonte një problematikë që nuk po merr një zgjidhje prej një viti. Autoriteti rrugor shqiptar në Shkodër dhe Bashkia e Shkodrës ja lën fajin njëra tjetrës për këtë problematikë. Por këtë të mërkur Bashkia e Shkodrës nëpërmjet përgjegjësit e ndriçimit të shërbimit publik, Altin Salihi, ka dalë një deklaratë për media duke sqaruar pozicionin e bashkisë për këtë aks rrugor. Bashkia e Shkodrës nuk mund të likuidojë fatura të një objekti tjetër pra kur sikon pronësinë vet. I kemi kthyer përgjigje me shkres po OSHE-s që Bashkia Shkodër paguën faturat vetëm për që janë në emrin Bashkisë Shkodër, pra kontrata që disponojmë na si bashki. Nuk jena detyruar me pagu një diçka tjetër që na çse kena marrë ndërzim akoma. Përveç kësaj shkresë nuk kena marrë njoftim prej askujt tjetër për këtë gjë. Kena bërë një kërkesë për bashkëpunim duke ia drejtuar drejtorisë rajonit Veriut dhe drejtorisë përgjithshme të autoritetit rrugor. Sipas Salit, Bashkia Shkodër është e gatshme për të marrë në administrim këtë aks rrugor. Se na kena kënd gatshëm me asistu me staf me njerëz as nëjt komisioni prej Bashkisë Shkodër për me kanë gatshëm me marrë ndërzim. Këtë rrjet kompletonozën pra bashkë me kontratat dhe me pagesë. Por sot që flasim në bashk, nga verifikimet që kena na me OSHE-n, del që ala faturat në OSHE janë në emrin autoritetit rrugor drejtoria rajonit Veriut. Atëherë si ka me pagu Bashkia Shkodër një kontratë? Nuk kena një prezervat që na kena marrë ndërzim këtë aset, pra këtë rrugë, ndriçimin ose diçka. Hala sot ne kemi një shkres ku vërtetohet që është e likuiduar dhe të mbyllur kontratat kanë kaluar në emrin e Bashkisë Shkodër. Pra deri sot figurojnë në emrin e autoritetit rrugor drejtoria rajonit Veriut. Si rrjelloi Bashkia Shkodër kërkon nga RSH që të shlyejë detyrimin ndaj OSHE dhe me pas të mirë mbaj këtë aks rrugor, por derisa të ndodhë një gjë e tillë, banorët do të detyrohen të përballen mungesën e drejtimit publik përgjatë këtij aksi.